Mas ato kategori që i kanë marrë me rritje. Po janë shumë, që gjani, mas pari e keni një vendim të qëdeqëm për të gjithë punojnësit e sektorit publik. Qështja e përvojës e punës. Aty në legjitat, të gjithë ata punojnës të sektorit publik, dhe në 15 vite përvoj pune, ju paguat 0.25 viti përvoj punës. Dërsa pas vitit e 15, 0.5. Me qëfar të drejte, në basit, nën legj kushtetut. Ti mundesh me e trajtu në atë njërë përvoja një punës. Përvoja e punës është përvoja e punës. Pavarësisht e ki 2 vite, 5 vite, 10 vite, 15 vite, 20 vite, ti duhet të paguash njëjt. Dhe është pa drejt që ti tash ta segmentojsh që është një përvoja e punës. Pra, është një qeveri, shallatane, që nuk ka njohuri, e cila ose bën qëllimshëm me kushtet rrezohet prap ligji në gjykatën kushtetuese, në nëse të vazhdojmë me avazën e vjetër, nuk e di. Po, nëse bën qëllimshëm është shtiri i kuptueshëm edhe kjo sepse kushton në vota dhe partitë politike kalkulojnë votën. Nëse cilën nisëm ligjore, nëse cilën vendim çka do të qoftë ai, veprim. Po në vota ne kemi parë reaksionet e qytetarëve në zgjedhjet lokale. Dhe ata shohin prap, unë shpresoj shumë shpejt të shkojnë në zgjedhje. Shumë shpejt. Unë shpresoj që shumë shpejt të shkojmë në zgjedhje, për shkak se cila sinjaleve. Është bindja ime, nuk do të flas tash, është bindja ime se realisht kjo qeveri nuk është duke ditur me udhëheqës këtë vend. Në gjithë sektoret, shoqënia politike e jashtme, shoqënia trajtimin ndaj veriut, shoqënia ekonominë, shoqënia çështën e financave, shoqënia çështën me rrymën. Mund ta ndryshojë liberalizimi vizave këtë atmosferë? Po jo, se nuk shoh ndonjë liberalizim viza që të sjellë ti diçka në Kosovë, përveç se i ke më masive qytetarëve, erinisë tonë. Ata ashtu po gjetën nuk për të shkuar. Mos harrojmë që un kam pasur disa vizita private në Gjermani dhe ku kam disa familjar, atje në asnjë kompani nuk ka punëtor të mjaftueshëm. Dhe ata shumica e trinjve tonë, edhe nga shkollat, edhe nga institucionet po ikin që të shkojnë në por sidomos Gjermani, Zvicër e këto vende të tjera. Vetëm që në këtë rast pra është vështirë fajsohet një lider i Kosovës, kush do të qoftë ai. Nëse është po kur vije në pushtet me premtime të rreme, me lloj-lloj premtimi, dhe ato për një herë i hull poshtë, shkaktojnë dëshpërim të madh tek shumica e qytetarëve që kanë votuar. Mos harrojmë se çdo i dy qytetar në bazë rezultateve të zgjedhjeve të Katamiskurtit e ka votuar lëvizjen me vendosje. Dhe e ka votuar për shkak se kanë menduar që ato që i ka folë Albin Kurti kur ka qenë në rrugë, kur ka qenë duke u hedhur ndaj OJC, do të mund t'i bëj kur të jesh edhe zot i shtëpisë. E që është shumë vështirë. Por hedhja e qeverisë krijon kërkon shumë angazhim, kërkon dije, kërkon resurse, kërkon njerëz. Dhe mendoj që asnjëri nga këta nuk i kanë. Por kjo çështja e zgjedhjeve pra nuk është që edhe nuk është përmend, por nga qeveria shpesh kanë thënë që do të jetë e para që do ta çojë mandatin deri në fund. Uroj se nuk realisht me pas zgjedhje shpesh nuk është mirë. Mirë, po nëse sheni disponime në teren, në tek qytetarët, nëse shikoni gjendjen siç e kemi tek jo vetëm shtresa e varfër, po të gjitha shtresat. Nëse shqyqoni disponimin që e kemi në qoftë të këshëdec, të punëtorët e shëndecis të arsimit, të sigurisë të gjitha, mendoj që është një dëshprem total, dhe unë nuk shoh asgjë që do të bëjë kjo qeveri për me përmjësu jetën e këti qytetari. Me qenë se shku zgjedhje, për me shku zgjedhje, pra duhen disa veprime, ose një vetërzim, ose një dërheqje, opozita s'mund të bëjnë. Si të ndodhë kjo shkuar e në zgjedhje, nëse mund të ndodhë shumë shpejt.